Peja, ky qytet i bukur në perëndim të Kosovës, konsiderohet të jetë perlë e Ballkanit për bukuritë natyrore që i posedon e për mikpritjen që e ofron. Krahas rinisë së plot jetë, Peja zbukurohet edhe nga vargëmalet e larta të bjeshkëve të Nemuna, ku buron edhe lumi lumbardh, që këtij qyteti i ashton freskin në ditët e nxehta të verës. Me një iniciativë të guximshme të djemve e vajzave pejane, këtij qyteti para 12 vitesh i ushtua edhe një bukuri e llojit tjetër. Festivali ndërkombëtar i filmit të animuar Anibar, i cili për një javë rresht Pejen e shndron në një kryeqendër botërore të filmit të animuar. Themeluesi i Anibarit, njëkohësisht edhe drejtori ekzekutiv Vullnet Senaja, flet për fillet e këtij festivali që nisi si një iniciativë për ringjalljen e hapësirave publike të Pejës. Anibari si organizat është themeluar në vitin 2010. Në atë kohë qëllimi ka qenë që me organizu festivalin e animacionit, festivalin ndërkombëtar të filmit të animuar Anibar. Anibari ka fillu prej një grupi të rinjve artist, aktivist, të cilët kanë dashur që me sjell një ndryshim brenda qytetit tonë. Ideja fillestare ka qenë që përmes filmave të animuar me ngjall disa prej hapësirave publike, për shkak këtu edhe kinemani Sugarvalla, në cilën gjendemi sot. Në atë kohë, festivali Anibar dhe prandaj ka pas për qëllim që me shfaq këto filma për gjatë 4 ditëve për sa ka gjatë atëherë. Mirë, po për gjatë këtyre viteve të fundit, domethënë festivali është kthyer në një ndër ngjarjet më të mëdha ndoshta edhe në Kosovë. Përderisa tashmë mendoj për te asaj vetëm një kinemaje, festivali ka 4 kinema në cilat shfaqen mbi 300 filma dhe po mendoj janë të ndërtuara prej stafit të Anibarit, por gjithashtu mendoj shfrytëzohen edhe kinemaja Sugarvalla, teatri Strebegolli, kinemaja Liçani dhe kinema Kubat. Për shkak të rrethanave epidemiologjike në botë, tema që e trajton edicioni si vjetëm i këtij festivali është më e veçantë se sa herave të tjera. Tema e edicionit të 12 të festivalit Anibar është izolimi. Kjo për shkak se po mendoj ne si staf e kemi pa të rëndësishme që me mbulu përmes një edicioni të festivalit izolimin me cilin jemi ndesh gjatë kohës së pandemisë, kështu që për neve ka qenë një shtysë për me marrë me këtë temë, por në njëjtën kohë mendoj e kemi pa që ka shumë rëndësi që mund diskutu rreth lirive njeriut edhe prandaj kemi mundu që përmes programit ton ta kurojmë rreth kësaj teme, edhe në njëjtën kohë t'i ftojmë gjithë ata cilët do ta ndjekin festivalin që ta diskutojnë këtë temë, po edhe në njëjtën kohë të kemi falënderues ndaj lirive të cilat i kemi. Përveç shfaqjes së filmave të animuar në konkurrencë, pjesë integrale e Anibarit janë edhe diskutimet e rregullta që mbahen për gjatë 8 ditëve, aq sa edhe zgjati edicioni si vjetëm. Për regjisorin e ri kosovar Leart Rama, që mori pjesë në njërin nga sesionet e Anibarit, ky festival është një referencë e re e kulturës kosovare, e cila i ka lënë mbresa të veçanta. Anibari gjithmonë ka qenë një prej eventeve shumë speciale që ka ndodhur çdo vit në Kosovë dhe është edhe hala ka me qëndru dhe gjithmonë ka me urit si festival.
Edhe për mua është një prej eventeve shumë të rëndësishëm që ndodh në Kosovë, është një prej më të mëdhave në rajon, edhe më duket që shënon një prej pikave kyçe të kulturës në Kosovë për zhvillimin e njerëzve, sidomos në pjesën e animacionit. Tu e marr parasysh që nuk është që kemi shumë animacion, edhe rinia po mundohet shumë a shumë, gjeneratat e reja me bo animacion, kështu që me anë të festivalit edhe filmave dhe prurjeve të reja që i bën Anibari, edhe me anë të workshopeve që i bën, mundet me pru një val hala ma të mirë për rinin që kanë qef më marrë me animacion, po gjithashtu edhe me njerëz që kanë qef me i pa këto. Gjithashtu edhe me njerëz që kanë qef me marrë me vizitu Kosovën, tash e kanë një arsye më shumë. Gjatë pandemisë, regjisori Rama kishte punuar një seri dokumentarësh me 13 episode, të cilat kishin trajtuar izolimin dhe përditshmërinë e njerëzve gjatë periudhës së pandemisë. Ai ishte edhe pjesë e panelit ku diskutua në temën izolimi sjell izolim, ku Rama shpalosi qëllimin dhe porositë fisnike që do t'i përqonte përmes filmave të tij. Epizodet e fundit që i kena bo, e kom pa që njerëz për një me kanë qenë të e prit çdo ditë, edhe kanë prit momentin që kur i nxjerrim videot e reja të ditës, edhe për mua kjo u kanë arritje e për çfarë jetoj unë, se domethënë qëllimet e mia si regjisor janë për të paktën një personin në botë me mujt më ndriç ditën, nashta, e lëmë më ndriç jetën. Kjo është arritje për mi arritje, kështu që për mua kjo ka qenë një prej arritjeve më të mëdha që unë e konsideroj për vete, se jo që e kom ush veten me ego edhe kom bo një farë arritje profesionale, po kom ri që me hyn të çdo shtëpi edhe të çdo ballkon i njerëzve dhe mi ndriç ndoshta ditën, mi bo nostalgjik për vendin e tyne, me bo mi vlerësu do sene që deri dje nuk i kam vlerësu se çdo ditë janë përballë me çato me do elementet vogla, kështu që për mua kjo ka qenë shpresdhënëse edhe për mua edhe për tjerë, edhe e kom prit çdo herë që çona një ditë mëngjes dhe kjo kryhet. Në fakt kjo nuk u kry hala, po më duket që jena mësu me u ballafaqu me pandeminë edhe pak jena bo hala më të fortë të i këshyr plot elemente. Po kjo për mua ka qenë domethënë një prej seneve më të mira dhe i tash që kom ri me bo edhe prej feedbackve më të mirë që kom ri me marrë me herë. Seria e filmave të regjisorit Leart Rama i kishte lënë mbresa të veçanta edhe Bint Skejes, një aktivistit të shoqërisë civile, i cili po ashtu ishte panelist në diskutimin e mbajtur tek Kino Liçeni. Qëtë idenë se si filmi mundet me ndihmu për me i shti njerëzit mu bashku, edhe pa u konë fizikisht aty. U konë një ndjenë edhe shumë mirë e the punën me Living for Tomorrow, kur nuk e din do me thonë nesër që shki me gjithë. Ka pas edhe shumë njerëz që edhe pse financarisht do me thonë në konë stabil, prap presioni që e ka një për ka shëndeti ty në mendor, ja ka njës me janë ka dajsu kohën në një mënyrë që tash unë nesër po këshyri qysh ko me abo. Nëse sot po flaj, e nesër mas në jallë figure it out from there që ako me bo. Shto filmat pikërisht një konë diçka që ketë kena mujt me gjithë vetën, nuk konë një farë në mënyrë kolektive jena konë allondi. Edhe faleminderit shumë që i ki bo, në për veti shumë kanë fascinu edhe më ka duke interesant mi dëgju edhe mi pa perspektivat e tjerve edhe gjithashtu me pa edhe vetëm në qato perspektiva. Edhe po shpresoj që s'ka mu që si pandemia e mbyllje mu, po gjëra të tjera if that happens, po shpresoj që prap ki mu kona një. Po shpresoj që s'ka mi bo ma. Në kuadër të festivalit ndërkombëtar të animacionit Anibar, pjesë e veçantë ishte edhe Kids Program, ku fëmijët patën mundësinë të shikojnë 7 animacione të shkurta që vinin nga vende të ndryshme të botës.
Festivali Anibar, përveç se po i bashkon në pej artistët e animacioneve nga e gjithë bota, tek disa prej tyre po ngjall edhe nostalgji, që sërish ta vizitojnë këtë ngjarje kulturore dhe qytetin e bukur që shtrihet buzëgrykës së Rrugovës. Bukuritë e natyrës dhe njerëzit mikpritës ishin arsye të forta për regjisoren nga New Yorku, Lisa Labrasio, që ajo pas disa vitesh të rikthehej në pej e të ligjëroj në njërin nga punëtoritë e Anibarit. My experience the first time in Anibar was so wonderful, so I'm so thrilled to be back and to be back with the community here. But also the Anibar has an amazing reputation within the animation community globally, so I was very excited even the first time I got invited to Anibar. The Anibar Festival does a really fantastic job of being a global festival that gets a lot of international participation, films from all over the world. It gets a lot of artists who come here and share their work and their experiences. But it also really has a very local feel. It does a lot to empower the young people here in Peja, and also creates animation education for upcoming community members. And I think that's probably the coolest thing about the festival. Fjalët e animatores nga New Yorku i fuqizon edhe Rina Statovci, koordinatore për media e festivalit, e cila pohon se synim i Anibarit është edhe promovimi ndërkombëtar i festivalit. Anibari, si festivali filmit animuar, është një festival i njohur ndërkombëtarisht, pra i kalon hapat e tij edhe në vende të ndryshme të botës, ku edhe si qëllim përveç promovimit lokale promovimit kombëtar kemi edhe këto ndërkombëtar. Jemi në bashkëpunim të kohën me platforma të ndryshme të cilat e promovojnë, flasin për animacionin, pra kemi pas artikuj të publikum prej shumë platformave të ndryshme të njohura në mbar botën sa i përket fushës së animacionit. Njëjtën kohë edhe kemi pas edhe bashkëpunime, kemi pas persona që i kemi sjell si regjisor, si animator të ndryshëm që kanë ardhur në qytetin e Pejës në Kosovë, të cilët janë të njohur ndërkombëtarisht për punën e tyre në fushën e animacionit. Pra, sa i përket kësaj pjesës, Anibari kogja i kalon hapat e tij në mbar botën sa i përket festivalit që veç është. Drejtuesi i këtij festivali thot se pavarësisht telasheve që mund të ketë Kosova për t'u njohur si shtet në disa vende të botës, Anibari tani më i ka tejkaluar të gjitha barierat, duke u bërë i njohur në gjithë globin pa dallim. Ka shumë shtete cilat nuk kemi ndonjë marrëdhënie të vendosur si shtet ndoshta, por që domethënë marrin pjesë në festival, prandaj për shumë vite një ndër shtetet që më madh shumë të filma ka pasur domethënë aplikime ndoshta në festival ka qenë edhe Izraeli, edhe pse ndoshta nuk e ka njoft pavarësinë e Kosovës si shtet. Njëjtë edhe me rastin e Rusisë, domethënë ka filma nga Rusia të cilët aplikojnë, nga Serbia, ka filma nga e gjithë bota të cilat aplikojnë për me qenë pjesë e festivalit. Kemi filma goxha shumë prej Iranit, të cilat aplikojnë për me qenë pjesë e festivalit. Mirë po, domethënë që kisha me thonë është që këto marrëdhëniet në mes të njerëzve zakonisht ndodhin edhe përtej marrëdhënieve shtetërore. Bashkëpunimi mes artit ndodh edhe pavarësisht prej situatës mes shteteve. Edhe kjo besoj që tregon pak a shumë edhe për këtë universalitetin që e bjen arti, domethënë që është diçka që i lidh gjithë, pavarësisht prej ndoshta kombësisë tyre. Krahas rritjes ndërkombëtare si festival, synimi i drejtuesve të Anibarit është edhe ngritja e animatorëve të rinj kosovar përmes organizimit të Akademisë së Animacionit. Koordinatorja e kësaj akademie, Zana Ramović,
thot se ky është programi i parë që u ofrohet animatorëve të ardhshëm në Kosovë. Akademia Animacionit Anivarit ka fillu tash e 4 vite dhe është mbajtur për 4 vite në Prishtinë edhe aty mësojmë për animacionin digital 2D. Është një program prej 6 muajve ku të rrit mësojnë gjithë animacionin narrativ. Një vit e kemi mbajtur edhe në Pej, kurse këtë vit jena tu rikthyer prapë në Pej edhe kemi një rrisi, e kemi pas gjeneratën prej moshës 16 deri në moshën 21 vjeçare, tash po mundohemi me ofru edhe grup moshave më të vogla Akademinë e Animacionit në një program pak më ndryshe se ky i Akademisë Animacionit Anivar që ka qenë deri tani. Akademia Animacionit përveç se është programi i parë që i ofrohet për animacion të rive, gjithashtu një prej arritjeve më të mëdha ku vetë krijimi i kësaj edhe mi tregu njerëzve që është profesion me perspektivë edhe që tregu i punës është u rrit. Koordinatorja Ramović e bëri të ditur se studentët e kësaj akademie tani më po ligjërojnë për të rinjt pjesëmarrës në Anibar. Tjetër që ka ndodhur është që gjithë studentat që kanë qenë në Akademinë e Animacionit tash janë në festivalin e Anibarit edhe janë të ndjek një workshop, mirë po të njëjtën kohë kanë me pas mundësinë me ndjek krejt programin, me u njoftu me filmmakera, thjesht me njoft njerëzit që kanë mi pas për rreth në të ardhmen. Gjithashtu, diçka tjetër që është interesante është që 2 prej workshopeve të cilat janë të mbajt From One Generation to the Next edhe Confessions of Isolation janë student tonë të Akademisë Animacionit që tash janë të angazhuar për me mësu gjeneratën e ardhshme. Walt Disney, animatori më i njohur i të gjitha kohërave, kishte lënë thënien se të gjitha ëndrat tona mund të bëhen realitet nëse kemi guxim t'i ndjekim ato. Njëra ndjekse e ëndrave të veta është edhe fituesja e çmimeve Oscar dhe Emmy, Brooke Kisling, e cila përqoi entuziazëm tek të rinjt e Anibarit kur foli në temën hyrja në industrinë e animacionit. I grew up drawing. Like most kids, love drawing, love making things, and didn't realize that, I'd watch animation and I didn't realize like that was something you could do for a living until my dad owned a model train store, like, little toy trains. He owned a model train store in Los Angeles, and a lot of his customers worked in the industry. And when I say the industry, like in LA we just say the industry, but it just means like Hollywood, film, TV, whatever. So a lot of his customers were animators because his store was very close to Disney and Hanna-Barbera and Filmation, which were like some of the main studios at that time. There wasn't Cartoon Network or Nickelodeon yet, or Bento Box yet. Yeah. And I would sit and draw at the counter at my dad's store, and my dad said, she wants to be an animator when she grows up. How does she do that? And then they told me about in-betweening. They would show me on like pads of paper at my dad's store, like, this is how you in-between and this is how it works, and it's totally something you can do for a living. And it was like kind of a little aha moment. But I think I was like 7 or 8 years old. And so I said, so what do I do when I'm older? When I graduate high school, do I just go to Hanna-Barbera and do like a secretary job until I can become an animator? And they said, no, you should drive up to CalArts and enroll there, because that was very close to where I grew up. Regjisorja nga Kalifornia e shpalosi edhe rrëfimin e saj për filmin që e bëri ta fitoj çmimin Oscar. When I graduated, I made this film. It was called Boobie Girl, and it was like a hand-drawn film, and it was just like a stick figure, but it's like about this girl who wants big boobs when she grows up. It's like, be careful what you wish for story. And I didn't think anyone would care about it. And then I entered it into the Student Academy Awards kind of as like a lark, and then it ended up winning, which really shocked me and obviously delighted me. And then it was one of the first animated films to play at Sundance, and it played at Cannes, and played like all over the world, and it won the Student Emmy after it won the Student Oscar. And like, as in my role now, like I look at those festivals and those award ceremonies and I'm like,
that's someone who should be pitching to us. But because I'm female, people weren't like now that person gets a show. They would just like, even if it was like a half-baked idea, they would just be like, oh, we want a show from that person, and I didn't even think that was weird. It was just like, oh yeah, well, men run shows, like, of course I'm not gonna get my own show. Like, it just, you know, it's like, if you can see it, you can be it, and there was like no one to see. So that's part of what I love about recruiting is I get to help give the opportunities that I didn't get. And I'm not bitter about it. Like, maybe a little, you know, sometimes I'm like, I wonder what would have happened if it was like, if I was graduating now and had this kind of success, like my path would be different. But I guess because I'm happy what I'm doing now, just like animation, it's just timing, you know, like when you're born, where you were born, like there's so many factors that decide things about how your life is going to go, and I already feel like lucky for that. But I'm glad that it's changed, I will say that. And over half of my students at CalArts identify as female, so it's like totally different than when I was a student there. Për regjisorin Kisling, festivali Anibar është magjepsës dhe programi I ofruar në këtë festival ka vlerë. My impressions of Kosovo is you have some of the nicest people on the planet. It's a beautiful place to be. It's a beautiful country. I went and saw the Bill, the Bill Clinton statue, because when I was young, like, he was one of the first people I got to vote for, so I had to go see that statue when I heard about him. And I like that they call him the Bill. And then Pea's beautiful. I went to the monastery yesterday, and I've done some exploring. But the thing I like most is Anabar itself. Like, this is an amazing festival. It is world-class international festival. I've been to festivals all over the world and would highly recommend this one to any of my animator friends. The programming has been really strong, very interesting, a wide variety. So yeah, it's a very magical festival. I really like it a lot. To me, the reason to come visit Kosovo is to come to the animation festival, but I'm biased because I love animation festivals. But there's probably a lot to do in Kosovo that I don't know about because I didn't get to do it because I was watching films in here. Sjellja e personave si Kisling në Kosovë është prioritet I Anibarit, në mënyrë që jo vetëm të rritet si festival, por edhe t'u jepet mundësi të rinjve animator që të përfitojnë nga përvojat e fituesve të çmimeve prestigjioze. E kemi si prioritet ndoshta është me I sjell këta regjisor, me I sjell animator të ndryshëm me famë botërore në shtetin e Pejes, me një farë mënyre që edhe me njoftu me këtë pjesën kreative të Kosovës. Pra, ka shumë persona kreativ, ka shumë të rinj kreativ që edhe paraqesin punën e tyre përmes animacioneve të ndryshme dhe projekteve të ndryshme, edhe me një farë forme na mundohemi me I sjell ata në Kosovë që të rinjët tonë, pra pikërisht të rinjët e Kosovës me pas mundësinë me I taku këta persona edhe me roa në kontakt me ta, me ju tregu punën e tyre, po njëjtën kohë edhe me promovu punën e tyre në nivel ndërkombëtar. Kjo është një pikë kryesore që Anibari tash 12 vite veç e ka përveçuar çdo vit më shumë e më shumë, edhe është diçka që pikërisht e kemi në plan me bo edhe për edicionet e ardhshme. E për t'u arritur ky qëllim, Anibar madje organizon edhe gara në filmat e animuar, siç është edhe gara Balkan Competition, ku artistë nga I gjithë Ballkani patën mundësinë të shfaqin filmat e tyre në këtë festival ndërkombëtar. Drejtuesit e Anibarit thonë se ky festival po I josh edhe vizitorët që të vinë në Pej dhe se ky është edhe njëri prej synimeve të tij. Anibari është kriju, është bo si pikë kryesore e turizmit pra asaj përket qytetit të Pejës. Është një festival shumë I rëndësishëm, një festival
me famë dhe botërore tash që e ka për synim, pra pikërisht me i pru disa prej figurave më të njohura të industrisë animacionit në Kosovë. Festivali Anibar po e shton numrin e turistëve në Pejë, dhe këtë na e pohoi edhe regjisorja dhe producentja newyorkeze Lisa Labrasio. I tell everyone at home about how much I love Kosovo and Kosovars. I have friends that I've made from this festival that I'm this time so excited to see again the second time I'm here, and that I will hopefully be able to see again and again, especially my relationship with the kids when I when I taught animation workshops 3 years ago. So to see them now, 3 years older, and to continue our friendships is really important and special for me. So mostly I will remember the students that I've worked with here in Peja, and also all of the people that I've met here in Peja and in Kosovo. I would 100% recommend someone to come visit Kosovo, but I would also 100% recommend someone to come visit Anibar, especially because I think as an animation festival, it's very special compared to other animation festivals around the world. I think it really, like I said, really creates a good mesh between the international and also the very local. And I think to be able to come to a place and enjoy this films and perspectives from around the world, but also to get to know a community very well in just a short time is really special, and I hope other people can experience that too. Përveç se pjesëmarrësve u dha mundësinë të marrin pjesë në diskutime dhe të shikojnë filma të animuar, festivali Anibar tani më synon që të mbështes artistët vendës në krijimin e filmave nga Kosova. Gjatë këtyre viteve të fundit, kisha me thonë se përmes organizatës Anibar kemi arritur që me mbështet, domethënë edhe krijimin e filmave vendor, ndoshta përmes ngritjes kapaciteteve kryesisht të këtyre trive të cilët tashmë kanë prodhuar filma. Ne kemi shumë trije të reja të cilët kanë ndjek punë të ri ndoshta në Anibar, i kanë zhvilluar aftësitë e tyre edhe kanë krijuar tashmë filma të animuar, të cilët po shfaqen domethënë në festivale ndërkombëtare. Për neve është e rëndësishme që domethënë këta trije të reja të krijojnë këto filma, po të njëjtën kohë të mund të shfaqin këto nëpër këto festivale, pasi që kjo mendoj ndihmon atyne që me zhvillu më tutje artin e vet, dhe të njëjtën kohë na ndihmon edhe neve, mendoj ka aspekti tjetër që domethënë ndihmon me kriju këto marrëdhënie me shtete tjera, është edhe një formë diplomacisë kulturore. Në përfundim të edicionit të 12 të festivalit Anibar, juria profesionale ka shpërblyer me vend të parë filmin Suvenir nga Franca në kategorinë ndërkombëtare, ndërsa në kategorinë e Ballkanit ishte filmi kosovar Kush mytet kapet për shkume, që u përzgjodh si më i miri. Festivali Anibar dhe suksesi i tij në skenën botërore ka ndërtuar një arsye më tepër, që turistët nga e tërë bota ta vizitojnë Kosovën dhe qytetin e saj të bukur Pejën, këtë perlë të Dardanisë.